Muharrem Rama, kandidati i mazhorancës në zgjedhjet për bashkinë e Dibrës, ka takuar nga afër banorët e zonës Bulkes në Peshkopi. Kandidati Rama, duke ju drejtuar të pranishmëve, shpalosi disa prej planeve për zhvillimin urban të kësaj zone, ndërsa premtoi zgjidhjen e problemit të infrastrukturës rrugore dhe kanalizimeve. Jo rastësisht se nisë takim këtë lagje, duke që një lagje vjetër e qytetit. Ata do bëjmë sistemimin e shkallëve. Në kuadër të projektit të madh që është nisë për Unaza dhe Petonalia e Bashkisë Peshkopi, ne kemi një projekt edhe për këtë lagje. Do të sistemojmë rrugën se që ka një gjendje mizerabël, do krijojmë Unazën e madhe, lidhjen e kësaj rrugë me Unazën tjetër. Do të sistemojmë edhe rrjetin e kanaleve të zeza, që më thani është një rrjet shumë problematik dhe tepër e amortizuar. Këto projekte nuk do ngelen thjesht në letër, po janë projekte që do zbatojnë shumë shpejt me fitoren e bashkisë. Kandidati i mazhorancës shoqëroi në këto takime edhe nga përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe të Partisë për Drejtësi, Integrim e Unitet. Muharrem Rama kërkoi fitoren e 11 shtatorit për të bërë realitet projektet për një qytet ashtu siç e meritojnë Dibranët.